Horoskopi për datën 21 korrik 2022. Juftojmë të abonojni në kanalin ton të YouTube, në PubliAlbi duke bërë subscribe, duke ndjekur parashikimet tona të astrologut italian Paolo Fox, por dhe të videove apo materialeve tona entertainment, qëndroni me ne në vijim. Dashi. Një takim pasionant ju bën të bëni një ndryshim. Ndjekja një ëndre do të thelloj admirimin dhe respektin e partnerit tuaj. Nëse jeni vetëm, do të takoni dikë të veçantë që është duke punuar drejt një qëllimi tepër të lartë. Një fatkeqësi nga një rimbursim, sigurimi ose shtyrë ligjore është në rrugën më të mbarë të mundshme. Demi. Bëni kujdes nga xhelozia. Inkurajoni dashurin tuaj për të patur miq të vet. Besimi është themelimi i çdo marrëdhënieje të lumtur. Herën tjetër do të jeni posesiv. Theni vëmendjen tuaj tek një projekt kreativ. Lufta për të drejtat e të tjerëve do të jetë tepër e rëndësishme. Ju nuk mund të heshtni, ndërsa njerëzit në shtëpi ose në punë janë duke trajtuar padrejtësisht diçka. Binjakët. Zhytja në punë do të jetë ndoshta dhe terapeutike. Ju tentoni të jeni shqetësuar për kur njerëzit e tjerë nuk janë të zënë. Prandaj është gjithmonë një ide mirë për të pranuar detyra sfiduese. Ju jeni një ndër personat që do të prodhoni më shumë punë që ju jep dhe kënaqësi, si klientët po ashtu edhe për punëdhënësin. Pushimi i një regjimi shëndetësor do të japë rezultate pozitive. Nga krau tjetër, ju do të gëzoni të qëndrit në një gjendje të vishnë rroba që ju tregojnë karakteristikat tuaja më të mira. Gafordja. Ju të rishni admirues si një lule që tërheq bletët, e ndërkaq nëse jeni në një marrëdhënie e cila mund të jetë konstante, lëreni dashurin tuaj të kënaq dhe të përkëdhel. Jeni vetëm, duke parë një të sapo ardhur, misterios do të arrini diçka ose edhe thjesht argëtojeni bukur. Blerjet e luksit do të jenë tepër zbavitse dhe të përballueshme mbi të gjitha. Zakonisht ju shpenzoni para për dhurata për të tjerët dhe për të dashurit tuaj. Duke trajtuar veten me disa gjëra të vogla, besimi juaj do të fluturojë. Luani. Qëndrimi në një vend privat në apartamentin apo banesën tuaj është i rëndësishëm për shëndetin tuaj. E vendosja e një bloku në derë do të jetë një mundësi për të pushuar, relaksuar apo të mbushur bateritë tuaja. Dekoroni një vend pushim ashtu sikurse ju dëshironi. Familja juaj po ju mbështet e suporton shumë. Pranoni ofertën një të afërmi bujar për t'ju dhënë para strehim apo dhe të dyja akoma dhe më mirë. Kjo dhuratë do t'ju lejojë që të praktikoni artizanatin tuaj. Virgjëresha. Studimi një lëndë në thellësi do të jetë një devijimi i mirëpritur. Një person i zellshëm si ju ndonjëherë do psohet nga rutinat shtypse. Gjeni kohën për devijime më stimuluese dhe mbajeni mërzinë në gjë. Qëndrimi me mish ka një ndikim tepër suportues në komunitet, këshillohet fuqishëm. Kur hasini në vështirësi do të gjeni gjendje të madhe shpirtërore për ta përdorur këto për kontakte të avancuara gjente. Peshorja. Ju jeni shumë i shkathët kur vjen puna për të fituar para. Gjetja e mënyrave për të ripunuar materialin e hedhur poshtë do të gjenerojë një fitim të madh. Ju gëzoni sidomos sfidën e kthimit të mbeturinave në ar. Përkushtimi një kohe shumë të gjatë për njerëzit dhe aktivitetet që do t'i gëzoni t'ju japin një shkëlqim të rreqës, e në të kaluarën ra dakord për të bërë një punë të pakëndshme dhe për të mbajtur paqen në mes. Akrepi. Karizmi juaj i fuqishëm bën që të hapen dyert në të gjitha anët. Merreni këtë mundësi për të kërkuar një favor, suport apo edhe për të aplikuar një grant ose edhe për të fituar zemrën e një personi. Do të jetë pamundur të rezistoni hijeshjes suaj. Gjithkusht dëshiron të hyet në ekipin e tyre, por është pak e vështirë. Nëse ju jepet një pozicion shitjesh, insistoni të merrni një përqindje të lartë të fitimeve. Shigjetari. Ju jeni në një gjendje të gjeni vlerën tek njerëzit dhe gjërat që janë anashkaluar. Kjo aftësi do të çojë në disa zbulime tepër kreative. Nuk ka rëndësi se ku qëndron fusha juaj e përsosmërisë dhe kompetencës, por do të vendosni një formulë fituese që do të jetë zilia e rivalëve tuaj. Praktikat shpirtërore spirituale kanë për të suportuar e ndihmuar të të ikaloni problemet e zakonshme. Jeta ka shumë më tepër se sa pasuria. Dhe do të vjojmë njëherë me shenjën e britësjapit.
Jeni të rrethuar nga njerëz dinamik të cilët nuk kanë frikë të sfidojnë idet. Kjo aftësi për të patur debate të shëndetshme kultivon sukses tepër të madh. E në vend që të flini në dafina, kjo do të jetë një përpjekje për të fituar respektin e miqve, të afërmve apo dhe kolegëve tuaj. E në vend që të keni një ndjekje të jetës të zakonshme, duhet punoni drejt një qëllimi mbreslënës. Një person ambicios si ju nuk mund të jetë i lumtur dhe i qëndrueshëm në një pikë të palëvizshme. Ujori. Ka një shans të mirë që ju kërkohet të ndreshni një ndarje të trazuar në punë. E në vend që tu përmbaheni traditave të vjetra, do të keni një gjendje për të krijuar sisteme të reja që kanë shumë më fitime dhe efikasitet. Integriteti juaj profesional fiton besimin e dy kolegëve dhe prorëve tuaj. Ndërkaq njerëzit e dinë se kur do të bëni një premtim apo dhe ta dorëzoni atë. Peshqit. Një organizat fetare apo kulturore do të marrë shumicën e kohës tuaj, e ndërsa ju jeni i vendosur për ta bërë jetën më të mirë dhe njerëzit që vuajnë. Një mundësi për të marrë një diplomë apo licencë do të vijë. Me suportin e këtij dokumenti do të keni mundësi të jashtëzakonshme për një punë më të mirë.